Asnjë rast i dyshim për linë e majmunit nuk është regjistruar në Kosovë deri tani. Këtë e ka konfirmuar zëvendësministri i shëndetësisë, Dafina Gjegja Bunjaku në një konferencë të përbashkët me drejtorin e IKSHPK-s Naser Ramadani. Në vendin tonë, deri më tani nuk është regjistruar asnjë rast i dyshuar i lisë e majmunve. Në bazë të dhënave epidemiologjike të deri tanishme, rreziku për popullatën e përgjithshme është i ulët. Por sëmundja zakonisht është e lehtë dhe vetë kufizuese me prehapje relativisht të vogël. Megjithatë, institucionet kanë paralajmëruar se kanë nisur përgatitjet për përballje të mundshme me këtë infeksion. Në Institutin Kombëtar të Shëndetësisë Publike tashmë kanë filluar përgatitjet për porositë e testeve diagnostikuese për këtë sëmundje. Në ndërkohë, së shpejti do të mbajmë një takim edhe me institucionet shëndetësore për të diskutuar për hollësi. Ndërkaq Naser Ramadani nga IKSHPK-ja ka thënë se rreziku deri tash në Kosovë është i ulët dhe se lia majmunit është sëmundje e lehtë. Rreziku është i përgjithshëm, i thash, po aktualisht rrezikshmëri tetë e ulët, andaj nuk ka ndonjë rrezik të posaçëm për ardhmën e bashkëqytetarëve, janë të mirë se ardhur dhe mund të vinë në Kosovë. Ai po ashtu ka thënë se IKSHPK-ja ka përpiluar dokumentin e parë dhe se ai është përndar në institucione e se do të përditësohet. Ndërkohë, vaksina për këtë infeksion ende s'është e disponueshme.